Debati Semi Donald reagon moderatorja Bora Zemani. Mbrëmjen e djeshme në Big Brother VIP është diskutuar debati i Semit dhe Donaldit ku ai kërkon të mos e përzien më Borën në diskutimet e tyre në shtëpi. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në këto biseda, Semi u shpreh se e ka shoqe dhe normalisht kërkon të shohë sa më mirë, ndonse ka kërkuar falje dhe është tërhequr. Pas këtij debati, edhe pas shumë komenteve, ka reaguar edhe vetë moderatorja Bora Zemani nëpërmjet një postimi në Instagram. Sot më është mbushur Instagrami plot për Semin. Unë e dua shumë, ju e keni parë vetë. Unë e njoh shumë mirë, ndryshe nuk do të ishte pjesë e jetës time. Gjërat që e kanë ruajtur marrëdhënien tonë janë disa. E para, besimi, sepse ne vëmë dorën në zjarr për njëra tjetrën, sepse aq mirë njihemi. Dhe e dyta, protektiviteti. Është diçka që disa të tjerë e konsiderojnë si diçka të keqe, por unë mendoj se është diçka që e ka ruajtur misin tonë sepse jemi protektive ndaj njëra tjetrës. Tjetra është se e pranojmë njëra tjetrën ashtu siç jemi, pa u munduar ta ndryshojmë njëra tjetrën. Unë Semin e kam pranuar si që është, ndonëse, ndonjëherë fletë më shumë se që duhet, ndonjëherë bën gallata më shumë se që duhet, përqafon më shumë se që duhet, ndonjëherë të mbron më shumë se që duhet. Kjo nuk ka asgjë të keqe, sot jam e lumtur dhe krenare, që shumë vajza më shkruajnë se duan një shoqe si Semi. Sa i përket situatës tjetër, ju e dini shëndrimin tim pavarësisht provokimeve që mund të bëhen se ndoshta po mbaj një shëndrim tjetër. Po e dim ne se çfarë do të ndodhë jashtë, ka thënë Bora.